Shiko sëndëruar, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Takomi me emisionin Rregullt Javor, emisioni Rruga e Ndryshuar me profesor doktor Shefqet Krasniqi. Si zakonisht, çdo tani të mbrëma jemi live në TV Prizreni, TV Besa, TV Vani dhe TV Mitrovica, po ashtu edhe në Radio Televizionin Pendimi dhe në faqën zyrtare të Hoxhës në Facebook doktor Shefqet Krasniqi. Assalamu alaikum, mirë se erdhe. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Atëherë nëse milioni, po i qasmi me njëherë të lizojmë pytjet e shumë të të dëgjuzë dhe shikuzë të tanë cilët edhe gjatë javës, edhe pse një simin e misionat të u vazhdojmë në arritë, pasi që ka një numër të shikuzë dhe që dëshurojmë me zonë rënin në marë përgjigjën nga ju. Thëtë selamu alaikum, për ju dhe për Hoxhën, desha të pës, disa vëllëzët të cilët nuk mund të përshkaqe fizikisht me levizë, me anë gjami, a ka në obligim, apo liroj dhe kjo përgjësi duke pas parasysh gjendin e tyre. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillah, prej të madhët Allah, pastaj qëjmë selam, pejgamberit të bekuar, shokëve të ti të ndëruar, dhe të gjithë atyre burrave dhe grave të cilët rrugën ati burrë të madhë e kanë ndjekur dhe kanë pasuar, deri se të kësaj dite dhe deri në ditën e kiamit. Falja e namazit farz pas kohëve dhe dit është detyra obligimi numër një për çdo musliman dhe muslimane. Është tamam se kurse në për shkollat fillore abetari. Nuk mund është me dalë në klasën e dytë dhe të tretë, pe kalu klasën e parë, pe mësu abetare. Nuk mund është me studiu e fizikën e kimin e biologjin e tjerë, pe mësu tabelin e shumëzimit. Tabela shumëzimit duke të thjesht, edhe është të thjesht, por është shumë rëndësishme. Është bazë, namazë është bazë, është temel, është shtyllë. Mbi këtë shtyllë, ndërtohen çështjet e tjera të fesë. Për cikë këtë, sepse njerëzit vazhdojnë, kam për cilë muslimanët, që ta neglizhojnë, ta nashkalojnë, qështjen e namazit. E deri kur e ju vlezër dhe motra, deri kur dëne me u bo argat të shejtanit, deri kur dëne me që ujë në mëlli të shejtanit, deri kur dëne me kuptu se pa namaz është barazi me lanë shpirtin, me lanë trupin pa oksigen. Pytja e dëgjusit, ata të cilët kanë smundje fizike, apo? Janë të smutjën, a e kanë obligim me shku marë në gjami? Falja namazit në gjami për burra, për mashkoj, tek shumë ulema të hershëm dhe të vënshëm, është vajgjib, është obligim. Dhe ate e argumentojnë me një numër të konsiderushëm të argumenteve, në veçanti argumenteve profetike, haditheve të pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Por ka dhe të tjerë, e që janë pjesa tjetër ulemave, të cilët thonë se prezentimi i mashkujve, i burrave, për faljen e namazit me gjemat e gjami, është sunnet mu e ked, sunnet i fort.
ka ta mërsh, ndash andej, ndash këndej. Prezentimi në gjemat, në gjami me falë namazën në gjemat, apo falë namazën në gjemat, nuk bije nërë sënët fort. Edhe nëse nuk është haram, është shumë e qërtuune, shumë e qërtuar, që namazi të falet në shtëpi mirë thash, për ata të cilët kanë mundësi me falë në gjami, respektivisht i kanë në gjamiat afer. Unë për vete nuk them, zguzoj të them, se namazi në shtëpi nuk pranohet për këshin e gjamis për ata që ka gjami në afer, nuk mund të themashtu se shtojnë disa ulema, por unë e them se namazi me gjemat, shka tham pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, salatul gjema, tafdullu, ala salatul fedhi, bi khamsën, e në trasmetim tjetër bi sebein, o i shërinë e dërgje. Namazi me gjemat është më i vlefshëm, se sa namazi vetën, i bije në shtëpe, me falë, për 25 presje në trasmetim tjetër për 27 shkallë. E që i bije, dërgje, që i bije, sa më falë 27 jatësia, apo sabahë, apo drejka në shtëpe, është namazi me gjemat atje. Për dire sa hadithi thëtë, ashtë më mirë, ja për kuptu se dhe kjo është mirë, për dire sa falët, por a është më mirë. Ashtë më mirë. Dhe muslimon dhe të kërkojnë më mirë. Tani, njëri cilë është i sëmorë, se kurse personin në fjalë, e që është shumë për pëlqenë pyetja e ti, Allah është përbleft, sepse për në epe kuptu se ka dëveçmëri, ka takvalluk, dhe ka kuptu që është jenë e gjematit, respektivisht prezentimit në gjami, falis e namazit me gjemat, e që fatë keqësisht, endë është një nivel shumë të ullët, shumë të dëpt, të këpopullë i juhën. Plëtë ke mësliman, të cilët gjamin e kanë 2-3 minuta, 4-5, ka në herë edhe ma ofer, por në mazën e sabat në veçanti, nuk dalin me falin e gjemat. Në gjami, por e falin të shpia, e që nuk është që që mirë. Pra ata të cilët kanë smundi fizike dhe nuk mundi prezentu një gjami, Allah i madhruar nuk ngarka njerijun me më shumë se sa që mundet me bartë. La i kalif Allahu nefsen illa vës'aha, nuk ngarkan Allahu askend për te i mundësi si tina. Pra nëse i smur e nuk mundesh me prezentu një gjami, smunesh me hec, smunesh me najtullin e tjere, pleshtojnë ëzri makbul. A mështë harojmë se Abdullah ibn Mes'udi ka thonë, është trasmetuar për i tina, për fletë për kohën e vetë, nëse dikush të pjeneve, ka qeni si murë, dhe nuk ka mujtë në kam të vetë, a më shku në gjami, ka kërku në dim për i familjes, për i këshive, dhe kanë ka për krashët dë veta, dhe kanë pru dhe kanë ullurë në saf, e nuk e ka falë në mbazën të shtëpia, apo nuk e kalon namazin pa falë në gjemat. Që jepë me kuptu përëndësin e madhë që kanë kushtu ata muslimen namaz me gjemat. Atëherë kërëm të këpytje tjetër, thëtë selamu alaikum dhe rënditja abdestit si në basë ajetit kuranor, a nuk kuptuan që të bëhet aja ashtu, si që shkruan në ajet kuranor, apo bën nësë për shambull edhe i lajmë kambët para se ti i për të mes të kokës ose diçka tjetër. Pra mund bëjmë ndryshim gjatë marrës së abdestit apo pa tjetër është si pas ajetit kuranor. Thëtë Allahu i madhruar të baraka wa ta'ala në lidhje me këtë, ja e juha lëdhina amenu i dha kumtum ila salati fa gësilu vë gjuhëkum vë idijekum ila në marafiki vë mësahu bi ruusikum vë arëgjullekum ila lë kabejni. O ju musliman, kur dëni me falë namaz dhe keni nevojë me marrë abdest, faksinu vë gjuhëkom, lani fëtyrat e juaja.
u ejdije komile al-marafiqe, dhe duart e juja nga maja gishtave, deri në pas mbrylave. U amsahu biru u sikom, dhe apni mes me dërt lakt flagve, kres, kokës, u ardjole komile al-kabejni, dhe lani kam të juaj deri në zakam. Allahu i ka cek këto katër farze detyra shtylla të abdestit. Pa to nuk pranohet abdesti. Tani, ulemaja kanë diskutuar respektivisht juristat islam. Këto katër farze të cekura në këtë ajet koranor, kjo rënditje tyre, a është rënditje obligative, e që i bie pa tjetër duhet me ila këto gjëmtyr në këtë formë, në këtë rënditje, si që kanë ardhur në ajet, lamja ftyrës mas pari, pastaj lamja duarve deri në brëll, në bibrëll, dhanja mes kres apo kokës, dhe lamja kamve deri në bizak të kamves. Apo nuk është obligative, kjo rënditje, ande edhe nuk i obligohet muslimanit që të rëndit lamin e këtyre gjymtyre e që këmëndimi dytë është mëndimi hanefive. Hanefit e kanë, nuk është obligim e rënditja. Pra, nëse ndodhë që ke marrë abdest dhe e ke harun dhe një gjymtyr pahela, të zami, ke harru me dhanë mes të kres kokës. Ose ta kujton të kush që është ofër teje, ose të bjen men ty, se nuk e ke dhanë mes të kres, atër me dorë të lakt e jep mes të kres. E që i bje nuk e kire nditjen tash, sepse ke la kamt, tash për këthesh prap të kryt. Dhe nuk ka gjatë keqe këto. Nuk prish pun. Pra, është sënnet, si në bas hanefive rënditja, vetëm sënnet, por nuk është farz, nuk është obligim. Allah të shpërblet, vazhdojnë me pytjen tjetër, thëtë në cilën dorë pejgamberi a.s. e kam bajt unazën? Në cilën dorë e kam bajt pejgamberi sallallahu a.s. unazën? Pejgamberi, nëse nuk kam harru dorën e djaftë. Atër... Vëtëm se pëse ka majtë o nazën për i kamiri. Ajë se ka majtë o nazën, lehi salatu o selam, që bajnë sa dritë të tonë, në nuk pëndalujmë, stakëfërullah, pra nuk e ka bajtë. O nazën e ka bajtër, a i bëkuar, për me dhanë, në të ka qenë shënuar, Muhammedin Rasulullah vula për më dhënë vull letrave të cilat i shkruan dhe va drejtan princave, mbretërve, kryetarëve të shteteve. Pejgamberi ka qenë në alfabet, nuk ka ditë të shkrim e asë lezim. Dhe kështu ka qenë pjesa dërmu së arabën atë zaman atë kohë. Me kalimin e kohës, 13 vjetë në Mekë, 10 vjetë Medine. Pejgamberi alayhi salatu wassalam Medine fërmaj kushtetutën e vetë, 7 i vogël, o vo 7 në vete, dhe filluan kontaktet me shtetet e tjera për rreth, me mbretërit e tjera. Dikush i tha pejgamberit alayhi salam, ja Rasulullah, letrat të cilat ne po adërgojmë të tjerve, nuk i marrën parasysh para dhe një vullë poshtë. Thapse? Thapse është tradit e mbretërve, njerëzve, popujve, kërë dërgojnë njëra qeveri, njëri shtetë, njëra mbretëri, mbretëris tjetër dhe një letër, dohet me pas vullën e qatë mbreti për më di që nuk ka falcë. E halë, halë me të marrë dhe ty me pas një vullë, kërë një shkërën dhe dinte me dhanë, në gjeshtja, atë e bënë një unazë është, edhe vullën një unazë. Por s'ka dhe të në bajtë unazë, muslimani, pa.
Thot pyetja radhës, hoxh kur bëj gabime gjatë namazit apo namazeve, thot në disa raste nuk bëj se vesejtë dhe heq, por e përsëritë namazin nga fillimi sepse kam shumë komplikime dhe më duket më lehtë me bën. Jo, nuk bën ashtu sa ashtu është kaq. Me prish namazin ja bën në qefin shejtanit. Me përsërit namazin ja bën në qefin shejtanit. A i knaqit. Asnjëherë nuk bën përsërit namazin për faktin se i habit. Për qëta se vesejtë. Se vesejtja është me mbulu, me justifiku, me plëtsu, qatë zbrasir, qatë atë lëshim i cili ka ndodhur gjatë falës e namazit. Për ata njeriu kur gabon në namaz, respektivisht kur harran diçka në namaz, ai ndalet dhe kujtohet për pak sekunda. Kam ja majt. Ta zani haram, a është në recatën e tretë, apo recatën e katërt. Ose haram, a e ka kënuë të hjatën e ullin e parë, apo nuk e ka kënuë. Ky për din që në recatën e tretë, për nuk për din e nejtë e ullin e kënuë të hjatën e jo. Ky vazhdo namazë normal, e fajë recatën e tretë, recatën e katërt. Dhe ullet, dhe kënë të hjatën, dhe shahadetin, e pas taj për selam në të djatë, pas taj bën dy sejgjde, dhe kënësërësht të hjatën, selavatin, doat lutjet, dhe jep selam në të djatë, dhe selam në të matë kërë se visejgjde, dhe me këtë plëtsuat namazi. Këllim të këpytja radhës, të të pejgamberët e më hershëm, kanë falë namaz, apo si kanë dhuru Allah nuk me ta? Nuk ka pejgamber i cili nuk ka falë namaz. Dhe këtë sa e sahare kemi cekur. Nuk ka në asë një mënyrë, asë një herë nuk ka mundësi dhe nuk gjindet asë një nuk e egzistuar asë një pejgamber i Zotit i cili nuk ka falë namaz. Asë një herë. Vetëm se forma e falje se namazit ka ndryshuar prej një legislatore në legislatorën tjetër. Prej një kohë në kohën tjetër. Forma ka ndryshu, pra nuk është pa tjetër e thane që të zonë Ismaili për të sirë këthënë Allahu kanë i emërhu o kanë i emër ehlihu bis salati për Ismailin surët të mbija më do kësërë të mbi ashtë ajeti, dhe e urdhëran të familjen e ti me falë namaz. La ilaha illallah. Pra, nuk është kusht pa tjetër, që ata pejgamber alejhimu es-salam ta kenë falur namazin identik që shë falim ne dyre qatën saba, katërën drej, katërën qeni, trinë akshon, katërën jetësi. Jo, por falë po, namaz po kanë ba. Sikur se të agjerimi, tanë pejgamberët kanë agjeru, krej pejgamberët kanë agjeru. Pejgamberi unë ka thanë, sallallahu alaihi wasallam për Davudin, khejru siyam, siyamu ehi Davud, kanë jesumu jomen, o juftër i omen. Azirimi me i një është azirimi vlatë tim Davudit, pa vlatë tim Davudit, sepse pejgamberët jenë vëllëzër. Një dit hante, një dit agjerante. Një dit hante, një dit agjerante. Ta njëtë ndire se ka ndikur. Pra, pejgamberët jenë falur. Pejgamberët kanë agjeruar. Pejgamberët kanë bërë dhikar Allahun, të barëke o tala. Këtuën të gjithë pejgamberët pasarës të tynet, të këtë gjitha fetë, të këtë gjitha libra të shajta, janë parime bazë, me të cilat robi afrohet të Allahun. Po që ka ndodhë, me kalimin e kohës, me vdekin atyne pejgamberëve, dhe intervali kohor të gjatë,
pasardhës të tyne kanë devijuar. I kanë devijuar, e kanë shtu, e kanë paksu, e kanë ndryshu të tjerë. Për shambull, se të i ketë të krishterët. E dhe që krishterët kanë agjerim? A nuk e din? Dhe gjuhë që agjerojnë. Po, agjerojnë krishterët. A se dhe kësa ditë agjerojnë krishterët. Agjerimi të krishterëve ka bazë. Ka bazë. Por, pasarësit e ty në mas pejgamberve, kanë bërë ndryshim në këtë shtyllë të fejës. Pra ta kanë cekur në për libra tona, kanë cekur në numër i selefe, i sahabëve, i tabenve, se edhe të krishterët, si më pasë gjitha gjasave, e kanë pasur një mujtë të agjerim. Ko pas kohë, një herë i smua tyne, një mbreti tyne, dhe o mërzitën shumë, të lidhën me të shumë, të lidhën, dhe tha mërzit, nëse të lidhën e sharon këte, në kam i agjeru dhe ditë për hatër tënë. Dhe ishtun, edhe Allah i avsharaj, dhe ishtun edhe ditë i bënën 14, i 30-ve, bënën 14, a më nuk janë si të rritë si 14 me agjeru. Pas ta ndohet dhe që ka thamë e zëtë, nëse bëhet kje, bëjnë qëta. Dikur i qëllojnë vabë të zhekë, thanë, a shtynë e bëna pak ma vanë, a ndryshojnë pak ma vanë, a shtynë të kërët dimni, se zhekë verës, vabë. Dhe ndryshim pas ndryshimi, dhe resa ka ardhur në ditë të caktuara dhe në gjësandit të caktuara. Për shambull, nuk hajnë mish, ndyrura, jo. Por bëm pa me perime. E te këni e qka bëm? Zbëm kur gjëgjë. Pra, popoj të mëherë, fete mëherëshme, i kanë adhërua në baza njëtjen me ndryshime mes, sepse thashtë së pejkohës një kopi rëthana dhe ndrëthana. Ka pas ndryshime. Thëtë, kam dëgjua që më dhenjë selam nga unë e djathë përfundon namazë. E vërtet është aja. Ata pëse i me selam nga unë në mërë? E senet është e majta. E majta senet e farëz është e djata. Ma djede të kanë diskutu u lemarë, të ka pak, pësë në s'ka në vëhina të detaj, se shumë detaje, me qka dhe njeri për namazit. Me qka dhe për namazit. Respektivisht, selami, a është vërtet, gjëja fundë që duhet bëtë namaz, apo mund është më dalë për namazit edhe vje me selam. Sëse për Amiri ka thamë, sallallahu sallam, për namazin, të hrimu ha, e të këbir, o të hrimu ha, e të teslim. Hyre namaz është me Allahu Akbar, dhe dalë për namaz është me Esselamu Aleykum, wa Rahmetullah. Jepë të djallë të selam, një maliki të kanë me selam drejtë, kanë me transmitim, drejtë, Esselamu Aleykum, wa Rahmetullah. Selam është anë i fundë që i pëtë në namaz. E majta është sënët me dhënë. Mësë edhe është nuk prishpo. Atëverë, kërëm të këtës të pyjtë tjera, thotë Kuranën në dhëmë në fjetës a mundë me elan, pasi që atë përflenë me edhe familjen përgjësi. Për mundë është me elan Kuranën, anë pëse ka prej ulemave të cilët kanë thanë, që në dhëmën ku flenë qifti bashkë shërtor, është mirë mësë me lanë Koranën, dhe edhe nëse e lanë, më mbullu me diqka. Kurse pytja tjetër, dhikri në mëzit, a mund të bëhet edhe pa abdest? Nuk është kusht asë një herë, që për dhikër të namazet edhe njërë dhikër të përgjithshëm të ketë njëri abdest. Ska tekst i cili obligan muslimanin që të jetë me abdest në kohën apo në qastët kur i bënë zotit dhikër, qoftë edhe dhikër pas namazet, qoftë edhe dhikër në sabahat apo takshamit. Tekst, citat, ka për abdest, për namazë, këtë din muslimant, ka
për me lezu Koran, ju përmanshme me lezu Koran, me cilë Koran e me lezu, për ndryshë edhe përmanshme se lezu Koran mundet për abdes. Për shambull, pjesë e dhekrit është me thonë, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, me thonë, kullu Allah, ona pjesë e dhekrit, po, për gjitin ku kullu Allah është Koran, po bën për abdes. Atëherë është momenti të bëjmë një pauzë të shkurtër dhe pastaj për të rikthyer në studio dhe për të vazhduar me pjesën e dytë të këtij emisioni. U rikthyem në studio dhe po vazhdojmë me pjesën e dytë të emisionit Rruga e Ndriçuar me profesor doktor Shevçat Krasniqin dhe hoqë po vazhdojmë me pyetjet të cilat e kemi po mundohemi sipas renditjes. Thotë pse po ndodhen shumë shkurëzime në mesin e muslimanëve. Bismillahirrahmanirrahim. Pse po ndodhen shumë shkurëzime mes muslimanëve në veçanti mes të rinjëve. Është pyetje shumë aktuale, e ndihshme për mendimin tim mjaft shqetësuese, sepse populli ynë ka qenë i njohur për mos shkurëzim. Sa që unë kur kam shku në botën në Arabe për të studiuar atje dhe kam fillu me kuptue natyren ati populli atje, traditat e tyre, tjere, tjere, a ne pse ne kemi qenë të veçantë, të distancuar, veçantë për tyne, nga se në një farë mënyre ne kemi qenë rana universitetit, qytet në vete, por kontakte me kolegeme të tjere dhe nga pak me profesoreme, ne së shme rëndësia ja, po të me thonë që gradualisht me njëherë se kemi njoft, kemi kuptu se çështja e shkurëzimit në Medinë, respektive në Arabinë Saudite, kishte qenë bajegi theksuar. Dhe e kujtoj për asaj kohën e çuditshëm, pse këta musliman, por me gjithatë, shkurëzimet qenë kaq e theksuar. Dhe e kujtoj shumë lidhë shumë me gjendjen tonë në Kosovë, në Balkanë, atër është në Jugoslavi i krejt, të shqiptarët më gjithë një në Kosovë për Shqipë, që shkërëzim ishte gati zerra. Shumë i rrallë. Por, subhanallah, dal nga dal, veçanti pas luftës e këndej, shkërëzimi ka filluar të marrë havë. E që për mendimin tim është një dukuri, unë në quaj jo e mirë, është negative, është e keqe, dëmshëm për shoqërin, sikur se shumë dukuri të tjera të cilat janë përhapur dhe janë duke gëlltitur, janë bërë kancer i shoqërisë, si që është ja drogës, e alkoholit, edhe dukuri tjera të shëmtura, të cilat kanë qenë gati se zerë, në popullin apo në mesin tonë, që anti të kërinia jonë. Ka shumë shkaqe, kjo është teme madhe, për arsyjet e divorces, shkurëzimit. Për këtë qështje, mund të mahën seminare. Me dy fjalë, një prej shkaqeve shumë të rëndësishme. Që onë, me ndim jam, onë që këpë që kam arrit me anë përfundim, sepse me këmë qështë në shkërëzimit, unë jam marë prej se kam mardhur nga botë arabe. Jo me dëshirën time, por me insistimin dhe kërkesin e të tjerëve. Më shdashur, më marë me ta, dhe vazhdoj edhe se dhe kësa ditët merë me këtë qështje, por ku në fundit pak ma pak. Andaj, e a di problemet kësa i rinije fort mirë, e njëhë natyre problemeve dhe ka marë përfundim për shumë qështje. Ndërto të qështje a shkorezimit, një prej shkaqeve, si pas mendimit, tim gjithëherë betet, kjo veç mendim jam, është mës pjekuria e duhur, e qiftit bashkëshortor, djalit dhe vajzës, për ta partur një përgjegjësi
këtu nivellit të burrit si burr dhe të gruas si grua. Fejohet djali, por nuk e di që ka do me thonë fejesa kuptimin e plot të përgjegjësisë pa flasë. Nuk e din. Fejohet gruja, ma di botë edhe numse, dhe ajo enda është në të botën e ëndrave të mëhershme, ose enda jetën fizikisht të burrit të viherria, ndërsa psikikisht të prindrit e vetë. Ku është mësu atje, ka qenë bi e ledhatune, e përgdhelne, nga prindrit e saj, nga tër familja, me flajton ditën, me gjithë bukën nga që mu kur dënë, kur qohet për gjumit, mësë mja tërbulu kësh ujtë, mësë mja prish kësh ti me dohanë shët populli, ndërsa të burën nuk ka ashtu. Ka obligime, ka përgjësit. Por vetë veti e martesat është nga rkes. Shqo, pse i kemi pjese madhe e përëndimorve martesës? Sepse ka përgjësit nga rkesa. Ata kanë opcione tjera se grajnë haram, bashketojnë e gjbashketojnë e faqet zeza. Muslimani së në bëna të uhen. Ne, ja halal, ja heq. Pas e martesa është ligje Zotit. Ne nuk mund të ikim ligjeve të Allahot. Ama dohet me qenë të para pregaditun për këtë rrugë që për ndjekë. Për këtë botë që përfutesh në te. Këtu mendoj që ka dorë shumë, apo duhet të ketë ndikim të madhë, duhet të ketë dorë mama të vajza, baba të djali, respektivesh prindër të se cilit. Me para pregaditur djali dhe vajzen. Sigurisht se faktor është edhe vetë gjendja sociale, ku i është dhanë një hapsije, një drejtë, apo një, që me thanë, Së përdi e bërë me thonë një drejtë, se kësë është drejtë, kësë është pa drejtë. Është dhanë hapsirë femrës shumë ma shumë se sa moshkullit. Edhe në fakt moshkullit se të kam e të shtypur të kështjiptartë. Edhe nuk është lehtë. Këta sa dojtë të bëjë me leqë, edhe kanë bëjë me leqë. Me leqë i diskriminuar është burri. Po që është është? Me leqtë Kosovës, për të Evropës, së paku pjesë dërmuset t'yne, i diskriminuar është burri, i favorizuar, apo favorizuar është gruja. Zotë me së vashmë, të adhe është gruja në shëplak, me shku më në kutin polici, që i bëjnë gërstane? Sam pasha zotë si bëjnë, vesh në raport që të katër pas reshtë adhesë, Wallahi, me ka në këndër ta, kimi hongër 6.000 ditë burg, mas pakti... Në përbol në gjithë me akuzë. Mas pakti kimi hongër 6.000 ditë burg, dhe qatë dhe qitë që ka ishë policika me të dhe në 3 ditë burg. Mentaliteti jënë, nuk e përbalon këto. Dhe pastaj dhe djemë nuk përjen gjendje me përbalu, dhe përvinë dhe i retena, se s'këtim, kësë përdu me fojë për ta heqë. Vinë dirë të divorci, shkërëzimi që është edhemshëm, sepse ka pasuja. Po. Kalim të këni e pytje tim tjetër, të të amundemi kur të flenë në dhomë me lanë kuranin shumë, pra, në audio. Po, mënësh. Edhe me dëgju ose në vesh ose në televizor, sepse kam dëgju që nuk banë. Jo, mënësh me lanë, mënësh me lanë kuranin shumë, se në s'ka të keqe. Është mirë, Koranën kërë e lëshën, me ndëgju. Për shamë nëse zoja shtëpisë bënë bukë në kuzhinë dhe lëshën Koranën, është ideal, është shumë mirë, është shkëtishme, pëse nësë përshu Koranën ajo? Por nuk më të qenë gjithë e koncentruar, është e vërtetë, së më të qenë e koncentruar gjithë, por pjesët dërmuse e veshën nga në. Herë pasera, po. Ndërsa, nëse bënë në hadet, Ma në bi, konat me konat, burë me gru, la me vla, motër me motër, ose kemë në saperët të tjerë, edhe që atje këllë shu Koran, së vëse kam e lëshën të lizorin që atje, këtu bënë lafë. E jo, ashtu, për Koran nuk bënë. Ja.
sepse në këse raste, apo këtë rast ne i bie që i përjapim për parësi më shumë besedës, më habetit tonë se sa fjallës të Allahot. Ani, të i kja drejt, a më nëllë ata? Pasaj bo më habet. Bo, në habet sa durës, nëllë ata. Po, kërë këna naj, të heshtë. Po. Për në dushë në la matën, shurët në kabert, në shumë. Kja tjetër të thëtën, a më ndodhë që e gjini me grabit një rjun dhe nëse po, ku mund të të me dërgu? Hanë, një është të kësirë. Për këte, kanë folur ulemajat jonë, një rrasë e cili më ka që ditur shumë, jashtë zakonisht shumë, e që për rrasër që i kam lezuar, është një rrasë e cili ka ndodhur në kohën e Omerit, radiallahu anhu, kur Omeri ka qenë kalifej muslimanve, mbrati muslimanve. Një grua shkon të Omeri dhe thët, ja mirë lë mu'minin, o prisi muslimanve. Burë jam, o dalë për i shpijis, o shku në gjami. Më falë, por nuk o këthy. O shduk, që ka bëhat mare. Omeri e pyt dikend, a është të vërtet që pa thot gruja? Thanë, po e këna pa në gjami. Këshilla, kë ta shku është, nuk di. Nuk di. Kalen një kohë, 4 muaj, 5 muaj. Gruja vjen të merë, thëton që kaq muaj burë nuk e kam. So këthy mu. Hale, so këthy. Jo, tha nuk o këthy, hale. Preta. Kumet njëri, është dukë pa hasë një qurë. Kalej kohë e gjatë, me vite. Dikon 4 vite. Mas 4 viteve, burë këthy të shpija. Por kërë këthy të shpija, burë, gërujave që kështë nda. Sepse prape kështë e pyjtë Omerin, që me ba, ho burë, fa më nësh me nda, me pritë kohë zxatë, kohë pritje në detin. Në këtë rast do tjetë kohë pritja për vdekjet burë, sepse dohet në të bimë vendim që e ka vdekur, për dire sa është dukur, e kohë pritja grua së këtë rast është 4 muaj e 10 dit, dhe këmas 4 muaj e 10 dit e mund të martohet. Kjo ndodhe të gruja, e majti i ditin kërë pritjen dhe e lipi diku shtjetër martu. Masi e martu gruja me diken tjetër, hop, më rriti borë i vetë. Ja. Shkën të shpia kërë këmë grunë, s'ka gru. Ta, është martu gruja. O martu, po. Shkën të kalifja. Prisi muslimanve, ka qenë gjykas një të në kohë, me që halë dërëtën. E thëtë, jam i rëllë mëminin, unë ka mungu, se më ka në shpetem, ka që ka që kohë, por grume pas ka marrë dikosh. O mirët i arraplej kosh është kërë, dhe i bërtiti. Tha, del njerë e hupë, pa gjurë, pa shaj, pa dukë, se thëtë popullë. 4 vjetë. Asë një lanë nuk e qenë të shpija vetë. Edhe në fund, kur gruja ndoa dhe martohet me dikan vjena në kohët, ja qëtë këtina, këta ka dalë e mirë, ka dalë, ka dalë, tha ja mirë më menin, prit pak, tha qka me prit? Prit tha pak me leja, ta të regoj gjendjen time si kanë tuhë. Hajt, tha qa ki më më të regu? Dole, tha me falë në mausin. Më kënda punë gjendë. Më kënda punë. Po, o morën pa.
as vezë një kam kanë qu. E mirë, ta në mirë interesuar në bëjë dësa pyetje atina. Tha, mes tjera që tha, e a i sheshët e ata, tha natën po, po natën tërë, nuk vretë figura mje të qështë doke, dhe doke të si objekt, si lise, si gori, si drune, si shpia, objekt, a më jo detajt e objektit. Ndërsa ditën, tha i vrejshat, si kur hije, për ju më shumë. Dhe pyjtë që hangë të koreshë e tjere, tjere, tha e mire, qështë tani të lëshonë, tha ndodhë një luft me sëty një gjinëve që më kanë marë mu, dhe dhe gjinëve tjere, o bo një beteje madhe. Këta që më kanë marë mu, tha që kanë gjinë që farë, jo mëslimon. E ata që në asëllë mund, tha që kanë gjinë mëslimon, dhe më mëzënë në rabë. Kërë më zëndër më rabë, unë për të një kajti jeti, tha i thash, unë jam, pej me dinës jam, qëka jeti mësi e mësliman, po unë jam mësliman. Tha ma banë për të kukë e vla jo, një. Kënë në rati, që se kratë për pjetë, tha ma banën, tash jenë dorë tonë, nuk jem më rabë. Nëse dënë me najtë me neve, vazhdojmë. Po nëse të dënë me të këthuj të shpia, në të këthejna. Tha jo, Allah, këthejmë të shpia. Tha dhe më prënë më danë para derës, tha dhe që ku jemë shtash. O mire, kërë ngaj këtë farë të regjimi për këti burit, tha... Atëherë për dëfë kamë në rufet fonë. Dhe i tha, apo dënë me marë mehrin e grusë, apo po dënë me detyru ata, burën e dyta është grosë që ka marë, me detyru ata me lëshu grunë, e me kalua sa i deti, kopritja, e pas taj me këthyje e me marëte. Kështu që e kam përmen këtë të regim, e kam cekur për Omerin, radiallahu anhu, kam cilë dhe të regim e tjera, por këtu janë ekstrem rral, pas taj dohet vërtëtua lojmet si lojme, si tregime, i kanë cekur ulemaja, i kanë cekur historiant, i kanë cekur, sepse kjo meselja, kjo të këtë tregimi, i këti rëmbimi, këndapime që është me quajt nga anë e gjenve, neve në fiqë, një respondensat, një legislaturën islame, në vynë tek, vendim marja nga ana e gjykatës për të drejtën e shkërërëzimit për gruan se cilës i është zhdu kur burri. Gravët të cilave ju kanë humbur burrat, ju kanë munguar burrat, me vite nuk lajmërohen, dhe gruja nuk e dina ka burrin gjalla, ka të vdekun. Nuk e din ku gjindët, qka bo me te. Tani, qka të bëjnë, qka të veproj. Ata konsideroj vetë vetën se është edhe me te i grua e burët hujtë, se din ka burën heq. Apo të marrë vendim ajo që të ndahat prej ati burëri. E pas kalimit të kohë pritis, shuhet në terminologjin shëriatike për shëriatit i det kohë pritje. Që është thash 4 muaj 10 ditë, sepse duhet cilë vendim që a i ka vdekur, e pas taj martu dikon, a qëfar duhet bëj. Dhe kanë cekur edhe kitë të regim, dhe kitë fetfa nga Omeri, radiallahu anhu. Pra, të regimin si të regimin e nuk mujna bash leht ju besoj, pa i verifikuar në detaje transmituosit e këti të regimi, apo këtë kësa njërja e. Pa ka që dhe që ma? E të shame pytash, a më tutë, a më smutut? A, jam më smutut, jam më smutut, jam më shfartut, jam më shfartut. Nuk këtë da pojnë gjithë, më s'ki dertë. Kemi pytjen e fundit dhe përsonde, s'kemi shumë ku, thëtë, ku është dëbija nëse gjenazën e lamë në shtëpi, ose dërgojmë në
kapela po frizat që i ka ndash në disa... Po, në mërkë, sa pa ti thënë. Gjenazën dhe të mërgun dhe. Për dhe sa futën dhe. Gjenazja, kufuma, e ka vendin dhe. Sa të gjallë njëri e ka vendin bi dhe. Në momentet që vdesë ka vendin, brenda në dhe. Andaj, sa ma shpejt do të me shpejtu gjenazën të vdekurin për me dërzu, për me qunë vendin e vetë. E që është vorri. Gjatë se për i u dhe nuk prish punë me majtë ku të shofin familja më të u dhes. Natërësht nëse është vape madhe, zhegimad, gjenazja mundet më prish shumë shpejt dhe është shumë e nevejshme me qohë në mërkë. Vend, në frigorifer, vendet fta-fta. Për ndryshme, me majtë të shpijes ka gjatë keqe. Pishfrizojme sekundet dhe fundet të me laqët, gjitha du t'jenë në gjenet apo jo? Po, pa tjetër. Që që, kur të nxallëmi, ditën e kjem vitit. Nxallën njerëzit, gjinët, nxallën të gjitha krijesat e Zotit, që kanë shpirt, nuk nxallën drejt e gurt, që kanë shpirt krijesat e Zotit. Se një familjë gjallës ka dhe druni, apo? A, e kërë fajit. Po, për qëshja. Por nxallën krijesat që kanë shpirt, me laqet, gjinët, njerëzit dhe bota shtazore. Bota shtazore rinjallën për të marrë lëgari njana prej tjetërës dhe për të marrë lëgari për të kërkuar dhe për njerëzme se kanë bëpa drejt dhe ato shëndrohën në dhej. Ato shëndrohën në dhej. Qartë. Mirë. Kush mbeti njerëzit, gjinnet, që jenë për ty në shëjton dhe me laqit. Të tëri kryesa. Vjen koha, s'ka më ditë kja metit. Iman që në jemi qëto, që kjo është raf, edhe raf dhe kemi të është. Êshtë raf, është tukë raf. Dhe është të barë, me barë se kjo. Vëtash, që të rafshin qëto, jenë krejt njerëzit, krejt gjenet, krejt me lasë që të Allahot. Por që kjo, do të shkanë mo. Këtu me vjekua së është askosh. Dhe të më dojë për këtu ujtë. E ka me shku, ose rrëthë rrëthë është gjëhnemi, ose përtej është gjëniti. Ska më këtë menajtë. E tani kam me lasët ku, ah, së ndej, së ndej. Ose këndej, së ndej, pra shkojnë gjënet, në shkojnë gjëhnem. Me lasët shkojnë gjënet. Muslimën shkojnë gjënet. Një pjesë e gjënve që janë muslimën shkojnë gjënet, ndërsa pjesë atjetër e gjënve që janë shëjtanet, jë besimtarë, bashkë me jë besimtarët, shkojnë i gjëhnem, dhe në të rështë të një umër i konsideru shumë muslimënëve. Gjënahat qarë më katarë, të cilët kanë bë gjënahat më dha në këtë dynja, dhe kanë vdekër pa penduar në këtë dynja, nëse Allahu nuk i falë atje, shkojnë i gjëhnem për një kohë të caktuar. Andaj, atje ka gjënët gjëhnem në ka jashtyne dhe mëstyne. Milacet dhe tjenë gjenet më për jashtën. Të atyre milacive të cilat janë përgjegjëse, janë roje të gjenemit, ato rrinë gjenem. Por ato nuk digjen. Vëtëm se... Ato janë sigur se gardianët në bërgë. Po gardianët rrinë bërgë, po nuk janë në bërgë. Apo? Shto. Kanë punë. Atër hoqë të është fundi për sëllën të farëndërë shumë. Farëndërë shumë. Mi së dashur deri javën e ardhshme, ju përshëndesim, selam aleikum.